Familjar, miq, kolegë dhe dashamirës të Artit Avnimulës e kanë përcjellë me duart rrugëtitje atë, artistin e madh dhe kolosin e një muzike që do të jetojë edhe për te ti. Sepse Avnimula i la shqiptarve thesare që do të ruhen gjatë. E kam pas mësues, prind, shok, kolegë, shqiptar, edhe ndim gjithë jetën time. Ashtë shumë e mështirë me folë, me gjithë fjallën e duhur. Unë do të përkupizoja me një shprejhje, pak shtu tradicionalit. U shem edhe një shkam në marje. Një këngë që kam mbushur tavolinat shqiptare, në përjetësi. Unë jam ndodhur në të gjithë etapat e moshës, në të gjithë etapat e rritës moshës time në skenë, her mbas here afër me Avnimulën. Ai ka qenë shumë frymëzues për mua në dy drejtime. Në radhë të parë, ai ka qenë një nga ato artistë që më ka dhënë leksionet se skena pushtohet vetëm me pasion të madh dhe punë të madhe. Në ndërim të punës së tij, gjatë omazheve nuk kanë munguar as zërat politikë. Vepra që ata kanë lënë pas është një vepër e cila flet gjithë brezave dhe nuk është vetëm pjesë e memorjes sonë që kemi qenë gjithmonë më afër me veprat e tyre, po gjen gjithmonë edhe tek të rinj. Kolosi i muzikës, i këngës, i kulturës sonë kombëtare, Avnimula është me fat që do të jetë gjithmonë i përjetshëm me zërin e tij, me këngën e tij dhe me dashurinë e tij të pafund për Avdeun. Është një ditë zie për artin shqiptar, është një ditë zie për ta, për gjithë qytetarët që gjatë këtyre dekadave arti i Avnimulës i ka mbajtur, i ka ushqyer, i ka ngushëlluar, ju ka dhënë forcë dhe i ka bërë krenar. Avnimula lën një krijimtari në të cilën ai do jetojë gjithmonë. Avnimula i dedikoi jetën muzikës, por kontributi i tij shkruhet edhe me nota muzikore në familje. Familja Mula është një nga më të mëdhat e muzikës, ku të gjithë kultivoheshin me këtë kulturë. Ai ndëruat ato ndjenja të forta që ne kemi përjetuar në humbjen e babait tonë të shprenjtë. Ky vend mitik ne zgjodhëm këtu, se këtu filloi opera, këtu filloi arti lirik. Këtu është gjithë fabrika e që uroj që të vazhdoj për jetë fabrika artistëve shqiptarë. Roft Arti, Roft Avnimula, Roft Populli Shqiptarë, faleminderit. Artisti që e nisi karrierën e tij artistike si tenor, më njëherë pas diplomimit në Konservatorin Çajkovski të Moskës, u kthye në një krijues që frymëzoi breza të tjerë artistësh